Gjykata kushtetuese ka rrëzuar këtë të hënë një tjetër ligj të miratuar në kuvend nga mazhuranca socialiste. Gjykata i dha të drejtë avokatit të popullit dhe Komitetit Shqiptar të Helsinkit, të cilët ngritën alarmi se kompetencat e reja që kishte marrë policia cënonin të drejtat themelore të qytetarëve dhe ju cënohej privatësia. Ligji i ndryshuar vjet nga parlamenti lejonte policinë të bënte përgjime dhe vëzhgime të personave të dyshuar, pa që nevoja të merrnin autorizim nga prokuroria apo nga gjykata. Kjo u pasi abuzive nga shumë organizma dhe e tillë konfirmohet edhe nga gjykata kushtetuese, e cila njofton se neni 131 i lidhur me pikën 29 të nenit 6 në ligjin për policinë e shtetit vendos kufizim të së drejtës kushtetuese të jetës private, pasi ligji nuk rregullon në mënyrë shteruese dhe të qartë masat e veçanta që zbaton policia e shtetit, duke prekur një herazi edhe parimin e sigurisë juridike. Për këto arsye, gjykata kushtetuese shfuqizon nenin 6 dhe nenin 131 të ligjit për policinë, si dhe urdhëron që këto nene të mos zbatohen derisa të dalë vendimi i plot dhe i arsyetuar i gjykatës. Brenda pak javësh, kjo është hera e katërt që kushtetuesja jep një vendim kundër qeverisë. I pari ishte ai që i jepte të drejtë metës në raport me dekretimin e ministrave, duke vijuar me rrëzimin e formulës me herës për zgjedhjen e deputetëve, e ndjekur mëtej me shpallin antikushtetuese të ligjit për teatrin.